По не доїдемо то. Не доїдем до діла ні на то. І кав фута, то я не доїдем то. Чарта землю. Ще чарзу мов протофари. Січорці. О, фазди, чіпе. Кукадаль уряте зиза. По вайме дет. Еве ме уряті доби не ата. І кальон. А то сагатët jashtë, po do ngrinë tu, se nuk është mëse qekë tu. Tu do ngrinë, në kejë për njëllë pa ujnë timën, se ngrinë ajë. Ku kom dushin lartë të ratë, shumë ditë nuk lahën me to se ngrinë tupën. Po, cilësi të dobet më nuk ka ku me shku. 20 herë u ka nartë i kanë liru pësetë. E në fillim, po kur t'ikën ata, ka do majnë. Ate e të përgjiget bashkia, le të bëqat desë. Qivi, vaj me dhe që kemi me heqë na kur t'ikin ata, kur t'ikin që t'lergojnë ata, qa du bëjmë na pusetave. Për ne këta ka nërë vetëm për të marë rogat e paret edhe i kishë netet mira. Ne kemi me heqë sa të dushtu. Për ne...